Të nderuar të pranishëm në këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe ligjëratat javore që i majmë në këtë xhami, duke lutur Allahun subhanahu wa ta'ala vazhdimisht në ebë khejrë dhe bereqet në jetën tonë, në ebë dijet e dobishme dhe vepra të mira, në ebë sinqeritet në fjalë dhe vepra, në bën për atyre që Allahu dhu gjelal u jep diturit e dobishme, vepra të mira dhe risk halal. Tema që e kam zgjedhë të paraqes para ju është me titull je ambicios. Thjesht, sikur se edhe disa deset kaluarën, dëshirojmë që të fusim në zemrën e djemve të ri dhe tek besimtarët në përgjithësi dhe besimtarët një entuziazëm, një vullnet dhe energji për të vazhdu këtë jetë duke lonë gjurëm në te. Për të vazhduar në këtë jetë duke dhonë kontribut për hejrin dhe të mirën e këti umetit. Për të vazhdu këtë jetë duke dhonë mundin tonë për të ngritë sa ma lartë flamurin e islamit në viset tona. Pse jemi përcaktuar të flasim për këtë temë? Për shkak se të gjithë na jemi dëshmitar të situatave të vështira në cilët kalojmë si musliman dhe si shqiptar. Ballafaqohemi me lloj-lloj pengesash, lloj-lloj ndërskamjes, lloj-lloj peripecish, ngushticash, vështirësish e kështu me radhë. Dhe shpesh herë kur njeriu gjinë në situatë të tillë të vështirë, e humb vullnetin për jetë. Nuk ka ambicie me esë për para. Nuk ka dëshirë me bënë e punë që do t'i këthen dobi ati apo rethit ku a i gjinët dhe jeton. Pra përhapët defetizmi, demoralizimi, mungesa e vullnetit, mungesa e entuziazmit, mungesa e ambicjes, pra i ka plon njëzit një plokshti. Nuk kanë dëshirë kur gjo me bënë. Veç kanë qeftë, kalon ditat, binë gjumë, nëse sabat qohën, apet kalon ditat, binë gjumë, nuk ka do më thonë dëshirë, asë më bo i shkolluar, intelektual, shkencëtar, asë ka dëshirë më bo punëtor i zelëshëm, i sukseshëm në zanatin e vetë, asë ka dëshirë më bo i ditur edhe i devotshëm në fe, asë ka dëshirë tjetë i kujdeshëm për prindrit, familjen, gjendjen e shtëpisë, pra nuk i intereson asë si se njëtën e vetë. Thjesht, a ka me hongër të hanë, të pinë, të veshët, të qëtitët, të banë muabet edhe kaqë. Dhe nejmi dëshmitarë se të pjese e madhe rinison, që kjo është aje që dominon. Galën e ka të haje, të pije, të veshët, të qëtitët, të bëje muabet edhe të kaloje sa ma letë jetët edhe normalisht shumë tri kanë qefë që gjepen me pas plot, hiq pa punu. Për arme paspara, i që padhon mundin dhe kontributin e vetë. Jeta kështu nuk shkon. Edhe kjo nuk është dukuri e shëndosh. Kjo që ndodhë të tri tonë dhe treja tona, mungesa e vullnetit, mungesa e aspiratës, mungesa e ambicjes, mungesa e synimit, mungesa e qëlimit, mungesa e elanit, mungesa e energjis, është dami ma i madhë edhe armiku ma i madhë që mund të kemi në si popullë. As gjës mundet me nabot damneve, as armiku i fort, as armiku i hilegji, as armiku i keq, as dhe dhët as një sens mund me bot dam, sa mundet me bot dam na vetës ton me ketë loj rinije dhe me ketë loj të njerëzve nëse janë në mesin ton. Dhe për këtë shkak, dëshirova që të flasë për këtë tem, për të regu se ambicja e lartë, dhe duke pas bura me plot kuptimin e fjales, pa marë pasish a është i ri, a është e re, që marim për sipër iniciativa, projekte, fushata, angazhime,
për të zhvilluar vetë vetën e vetë dhe rethin ku gjindën ata, nuk muj me esna për para. Dhe kemi nevoj që të spikasim këtë qështje dhe këtë gjë, që pak nga pak edhe na të hekim pluhurin e dembeliz dhe përtecës nga supet e tona. Gjëra si ishtë për nga meri sallallahu aleyhi vesellem, kur qojnë saba, mes tjerave bënd të një dhikër, dhe për dhikrëve ishte Allahumma inni a'udhu bike min al-azzi wal-kasal. Po Zot, rujum prej paaftësisë dhe dembelisë. Wal-bukhli wal-jubn. Rujum Allah nga frikacaklloku dhe kopracia. Dhe rujum prej ghalabatu d-dayn wa qahri rijal, nga borxhet e shumta që mujnë edhe nga njerëzit që kanë forcë e mshkeli. Këtë dua është dua e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kur ta mash më analizu, shikoni. Fillon me o Allah rujem nga çka për nga dembelia dhe paaftësia. Që të kemun e vullnet edhe dëshirë për punë, për angazhim, për lëvizje, që çka? Njesër më zbojmë koprac edhe frikacak. Se ti kur s'ki jetë, kur s'ki vullnet për jetë, kur s'ki ide, kur s'ki entuziazëm, atëre normalisht s'ki vullnet edhe me fliju. A të bosh frikacak, normalisht, pas taj qka, bosh edhe kopratë, nuk je i gatshëm me fliju, këse nuk mundesh me fitu atë që e hargjën. Edhe mungesa e vullnetit edhe paaftësia, pas taj prania e frikacaklëkut dhe kopratësis shkakton çka zhytesh në borxhe edhe të hybin për mikrije njerëzit për shkak të paaftësisë tonë se ti nuk je i Zoti kur zgjon me bon. Edhe njerëzit do të më thonë u mbetë zhbosh edhe normalisht trokasin për ditë nder edhe lipin hakin e vet edhe ti zdiku shkon prej borxhive të shumë që të bëhen edhe hileve dhe mashtrime të shumta që ti i bën. Shikoni si lidhet këto gjëra. Dhe në këto situatat të vështira ekonomike, dhe në këto situatat të vështira politike, e vetëmja që mundet me na majtë gjallë, edhe mundet me na shty për para, jo mu këthy në defanziv, por me na nëzit me shku për para në ofanziv, janë mësimet e Allahu Dhul-Gjelal në Kur'anin Fisnik dhe porosit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është çka? Mbushja e vetës me energji pozitive, që normalisht bërthome e kësaj është imani në Allahu Dhul-Gjelal dhe imani në premtimet e Allahu Subhanahu wa Taala. Se zulumqari sado që të bën zulum ty si besimtar musliman ka më ardh fundi aty. Inna Allaha la yumli lidh-dhalimi hatta idha akhadha lam yuflithu. Allahu i jep afatet vazhdueshme të një pasnjëshme zulumqarit që të vazhdojnë me zulumin e tij pse që kur të vjen momenti i ndëshkimit të tij mos të ketë mundësi ai me shpëtu në asnjë formë për ndëshkimin të rrept të Allahut Dhul-Gjelal. Dhe pastaj lexoj ajetin Kur'anor ku Allahu Dhul-Gjelal thot wa kadhalika akhdhu rabbika, dhe kështu Allahu ndëshkon popujt dhe vendbanimet, se me të vërtetë ndëshkimi i Allahut është i ashpër dhe i vështirë. Për këtë shkak vetëm ofanziva në vepra të mira, në besim në Allah, në projekte të shëndosha, në shkollim, në pajisje me vlera morale, me ndershmëri, me zellshmëri në punët e përditshme, na ka mundësi me shpëtu zullumit të zullumqarëve, hileve të hileqarëve dhe kurtheve të atyre që bëjnë kurtha. Këto muhabet e tjera janë të kota. Këto muhabet e tjera janë të kota. Edhe tentimi që e shohim kanëherë në për disa emisione debative, tentimi me paraqitje problemet e shqiptarëve në Maqedoni, vinë si rezultat i paraqitjes ekskluzive të tyre si musliman para së gjithash. Dhe do të para shumë pa kohë, mbromës e pa mbromë, një emision debativ në Shqipëri, në Top Show, dalin disa përfaqësues të shqiptarëve të Maqedonisë në debat me disa shqiptarë të Shqipërisë në lidhje me problemet e shqiptarëve në Maqedoni
edhe derse problemi kryesor që na nuk kemi të drejta apo na cungohen të drejta apo na dali problemi është se na jena musliman. A ne du të melon në islamin e atë kena me konë ma mirë. Turp, është turp i madhë, është pabesi e madhe, është trafti e madhe, e që aty në vend njerëzve që kanë marë pjesë në atë emision, qofshin të Maqedonisë apo të Shqipërisë, që foli për një pjesë të rëndësishme, vitale, të gjallë, të fortë, të popullit shqiptar me këtë gjuhë në nënshmimit, ofendimit dhe poshtërsimit. Andaj dushman nuk është ai që shkau që trenë karshi, edhe të shanë, edhe të ofendon, edhe nënshmon të gjitha format, edhe për shkak të fesë, edhe për shkak të kombit, edhe për shkak të gjuhës. Ajo së shkurgjon krahasim me ketë, i cili ka hangër buk dhe ka pi, mesin e popullit ton, është rrit mesin e minareve, xhamiave tona, është rrit pe pindrëve që janë besimtar, kanë falë namazin, dhe u kanë dhonë emra muslimanësh, emra burash, trimash, muslimanëve të Omerit e Salahudinit, e dalin ata pastaj e kanë kompleks inferioriteti, e nënçmojnë vetën dhe në nënçmojnë ketë neve, po jo, nëse prandojmë ketë nënçmim se ata si kemi qu name në përfasu neve ata. Ata mujnë me përfasu vetën e vetë. S'mujnë me në përfasu neve se na jemi krenar që jemi musliman dhe jemi krenar që jemi shqiptar dhe kina mbet shqiptar na musliman shqiptar ma që një pëse nga konë musliman. Se në ketë Maqedoni ka pas edhe shqiptar jo musliman, ortodoks edhe katolik, katolik të janë bo kroat, ortodoks të janë bo slav Maqedon, e shqiptar të musliman kanë me shqiptar. Ata në vese me thonë, falenderojmë islamin që kemi met në shqiptar, e folim shqip, ata shkojnë edhe e fajsojnë dhe akuzojnë islamin, përshka këtë islami dhe ndjenjave fetare, sot në përbuzemi dhe në qmojmi për të tjeve. Edhe thamë për sëri, nuk do të ishte vështirë me gëlltit këtë punë nëse më vjen për armikut. A më për njerëzve që jetojnë shkup, e në tetov, edhe që jetojnë në lagje ku e shohin dhe më thonë ndikimin e islamit dhe rolin e islamit, e me marë ata këtë guxim edhe me paraqit se është penges, me të vërtet kjo është nënshmim, për ata fillimisht, pastaj për pjesën ton që jemi në këtë vend të shqiptarëve, por për të rithem falë Zotit, që kjo fe, me mësimet e vetën a ka bo burat, bura, grat, gra, e jo që ajo kulturë dhe filozofi e qasaj demokracie, dhe cilin i thrasin ata shqiptarët, që tash me ardhë burat, mu bo gra, e grat mu bo bura. E me dalë, me bo pastaj parada në për qytetet e mëdha shqiptarve qëft ajo në Tiran apo në Prishtin se Shkup s'ka shansa me ndodh me ardh ata me manifestu degenerimin e tymve moral prishin e tyre të asajnë cili ka kriju Allahu Dhul Gjelal që burat mu bo gra e grat mu bo bura e burat me bura e grat me gra faktikisht me dal prej asaj që e ka kriju Allahu dhe që e vetmeja e man e man balans kejt gjithësin dhe tokën veçanti. Me konë që demokracia e tymve dhe filozofia liberaliste e tyre e i sheft normale këta dukuri paraqitjes e homoseksualve edhe tjerve atëre as shqiptarët po as tjerët kishin me metën me numër ata vetë kishin mu fik vetë kishin mu shem vetë kishin mu shkatrua e qëfar për parësia dhe të mira në sjedhin botë kuptime dhe filozofit e tyre, e qëfar të mira në ka sjedhë islami. Kush i mëson muslimanët që me u bo shumë në numër, mësë me pas frikë as nga risku, as nga ekonomia, përveç se mësimeve të Kur'anit dhe sunetit për nga meri sallallahu aleyhi vësallem. Dhe që të mësime, neve në kanë mojtë edhe bashk, edhe të fort, edhe shumë, edhe të gatshëm për me fliju në çdo kohë dhe çdo vend. Andaj, shife numrin e ushtarve shqiptar në ushtrinë shqiptare, gatishmërinë për flijim të atyve që kanë emocione dhe ndjenja fetare dhe të atyre që s'kanë ndjenja fetare. Andaj, ku ka pas ma shumë fej,
gatishmëria për flim ka qenë më e madhe. Kus ka pas fe, gatishmëria për flim ka qenë më e vogël. Shikoni numrin e vullnetarëve pjesëmarrës në ushtrisë qilindare të shqiptarëve, për vendeve ku ka fe më shumë edhe për vendeve ku s'ka fe. Sa është numri i tyre dhe sa është numri jon? Kur u lufta në Kosovë, vitin 1998, u shprazën xhamiat e Shkupit për gjemve të ri. Pse? Se gjithë ata e kishin di për obligim me shku me marë pjesë, me luftu me vllaznit e vetë në Kosovë, mi undimu me asë sa mundë dhe me asë sa dinë. Edhe shumë pleç që deri atë ditë kanë mendu kesh për trit, për shkak të kesh informimit dhe dezinformatave, kur u shprazën xhamiat për trive, fillun me thonë, ku na shkum be qëta tri, për një me kishin mendim të kesh për to, për në izbukurëshin xhamiat. E pastaj kur u murë vesh ata tri kanë shku me luftu, u rritë respekti dhe dashurije e tyre për këta tri, edhe njëherë e ma shumë. Kush e ban atë tri, që i ka 18 vjet, e 20 vjet, e 25 vjet, me lonë nanën edhe babën, vllahun edhe motrën, edhe me shku me luftu për vendin e vetë, asgjë tjetër përveç se besimit në Allah dhe dëshirës për t'i ndalë në ndihmë familjes së vet apo popullit të vet. Edhe këta dalin pastaj neve na shajnë e na thëjnë lloj-lloj ofendimesh dhe nënçmimesh, po i themi na vallahi krejt bota me kon si ata faqezi që na shajnë publikisht për shkak të islamit që kemi, e mu bo ata të fort, e me pas ata pushtet, e me pas ata armat, e me pas ata polici, e me pas pasuri kejt me një anë me konë, e me konë gatshëm me na vra, e me na pre, e me na gri. Wallahi wa billah, se kemi njetë me u largu për e kësoj feje, asë që me lëshu pe asë një miligram në favorin në tymëve. Pse? Wallahi wa billah, ki popull këtë islam e ka zjedh me dëshirë, është krenar me këtë fe, është i knasht me këtë fe, dhe do të jeton me këtë fe, edhe pse ka ignorancë, ka padituri, ka pengesa dhe probleme, por elhamdulillah Allahu që janë duke ardhë hoxhallar, edhe janë duke ardhë punëtor, edhe janë duke e marrë mbajt këtë flamur burrat edhe djemë të ri, dhe ka më ecë përpara kjo punë, sepse Allahu dhulxhelal këti popullit musliman këtë vend të Ballkanit ja ka lanë një detyrë të madhe, e cila ka me qenë një gëzim dhe fitore e madhe për muslimant para se me ndodhë kiameti, dhe muslimant bindu në premtimet e Allahut dhe mësimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të mbeten musliman, do të shtohen si musliman, do të forcohen si musliman, derisa ata që janë kundërshtarët e islamit dhe muslimanve të zhduken apo të nënçmohen dhe të ofendohen vetë me veten e tyre dhe me fitoret dhe sukseset e muslimanve. Andaj, për me i kalu këto situata të këtyre momenteve ku dikush na fyen edhe na shan për shkak të islamit, na e themi çdo të riu të musliman, je ambicioz, mundohu me pas andrat në qill dhe mos munal me punë të vogla, me punu vazhdimisht për mu tregu atyve që para 100 vjetve, 1937-ën, kur shkruan një shkrimtar shqiptar në Shqipëri se sot e pruni vendimin bashkia islame me largu perçin prej grave muslimane shqiptare, dhe thot sot filloj emancipimi i gruas shqiptare, mas 100 vjetve, mas 75 vjetve kusur, dolën gratë tona muslimane shqiptare lakuriç zhveshuna, edhe dalën në për emisionit e ndryshme, bëjnë marëzira, bëjnë punë të turqme, e del nana dhe baba e saj dhe thëjnë, ajo është Elil, që ka dënë letëbën, ja, një largim i perqës para 75 vjetve, e soli largimin e gjdo loj të veshës dhe petku të tyre, e dalin lakuriç edhe bëjnë marëzira, edhe nana dhe baba ndoshta krenohet dhe mburët me te. Andaj pa islam që kjo është fundi, ku njëzit zhveshen dhe jipen epshet të tyre ashtu si kurse jipen kafsht. Bile bile të kafsht ka do regula që ata i respektojnë shumë ma shumë se disa njerëzit të degenerum që bi në nivelin, gjdo nivel të asaj që është njerëzore. Ata punun 70 vjetë dhe e prun punën e degenerimin të këtë nivel, e na duhet me punu gjithashtu shumë që me arrit puna jonë me konë ati ku ka qenë. Niveli i hoxhallarve, niveli i intelektualve, niveli i burave dhe i grave, me qenë natë nivel që kanë qenë para 75, 80, 90, 100 vjetë,
do të me qenë në nivel matë nartë, kërkon për neve punë, entuziazëm, energji, vullnet, dëshirë, për dëshirë të flakt për me ecë për para me ndihmën dhe për krahin Allahu subhanahu wa ta'ala. Ambicia është një lapidar, është një shkëndi e cile andriqon njeriut rrugën drejt suksesit dhe përsis. Ambicia e besimtarit nuk duhet kufizohet me kufit e tokës, pa e duhet tjetë e madhe që mës me mujt me kaplu as rruzur toksor, madje as qëjt. Kështu duhet me qenë besimtari, ashtu si që ka qenë Ebu Muslim el-Hawalaniu, rahimahullahu ta'ala, i cili arriti sukses për të arzu një perandurin në kohën e ti, edhe themelon perandurin abasite. Pse? Se kishte ambicje të mëdhaja që nuk e liqin natën me fletë rahat. Si fmi duke qenë, biken gjumë me fletë, se zike gjumë i rotullohej, her djathas, her majtas, e i thonë të nana e vetë, o djallë, qa ki që së përbosh rahat në shtratë, shumë për lëvizë, pse nuk flenë, pse nuk zë gjumi, thëjke Ebu Muslim el-Hawalaniu, himmetun ja ummi, të natihu l-gjibal, kam ambicje dhe dëshirat e flakta që arin majin dhe kulmin e kodrave. Dhe thot njëri, i cili qenë fëmiri kishte andrat mëdhaja, mi arit dhe mi realizu, dhe normalisht se ashtu si kurse deshti, ashtu edhe bëri. Ky njeri normalisht ka bërë dhe gabime, njëjtën e ti, ka dhe gjakun e pafashëm, por atë që ka pas për synim, e ka arrit. Dhe kështu, na kemi nevoj të gjithë, të lusim Allahun Dhul Gjelal të na jep ambicje të larta, e të na jep dëshira dhe vullnet për të ecë për para, ashtu si kurse thëjke Aliu radiallahu el uluvu l himmeti min el iman, se ambicja e lartë është pjesë e imanit. Është e vërtet, ku njeriu ka imanin e fort, ku do në mëri me imanin dhe veprat e tia, a i nuk nalët pa mëri në firdosin më të lartë të gjennetit. Andë ambicja e lartë e besimtarit e shtyjnë për para dhe e ecë, dhe sa të mërinë firdos për të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, idha sa'altumullaha fas'aluhu al-firdaus, fa innahu a'la al-janna, wa innahu awsatu al-janna, wa minha tafjuru anharu al-janna. Nëse lutna Allahun, lutna Allahun të jep firdausin, sepse firdausi është grada më e lartë e xhenetit, është mesi i xhenetit dhe prej tij rrjedhin lumet e xhenetit. Andë ky mësim i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam mban mu edhe ty i ri që je, edhe ty e re që je, me pas ambicjet e larta, me arrit më ushty me Ebu Bekrin, e Omerin, e Aishën, e Fatimen, e Khatijën, radiallahu anhum e gjmein, e mos me umjaftue, me thonë, vallahi, filoni sfalet e une falna, une jam shumë mirë. Filoni rejnë e une srejnë, jam shumë mirë. Filoni me dysh e une me katërsh e jam shumë mirë. Jo, ti nuk banë kështu mu krasu, ti krasu me Ebu Bekrin, radiallahu anhum, ku jeti? Ku është Ebu Bekri? Ti krahasoj me Omerin radiallahu anhu, ku është Omeri ku jeti? Edhe ti vajzë, edhe ti motër e nderuar, krahasoj me Aishën radiallahu anha, me Fatimen e Hatijën, e mos u krahaso me shoqet e tuja që s'kan lidhje me din edhe iman, me nder edhe moral edhe akhlak. A ne kemi nevojë na mu krahaso me burrat e mëdhej që kanë bën ndryshime të mëdha në historinë e njerëzimit, ndryshime që Allah na sot i përjetojmë, i shijojmë dhe vazhdojmë me jetu në të mirat e atyre ndryshimeve. Imam Gjunejdi, rahimahullahu ta'ala, vazhdojnë sqarimin e ambicjes, duke vazhdo rrugën e Aliut, radiallahu anhu, i cili tregon se rrugë e shpëtimin dunjo dhe në ahiret, është ambicje e lartë, edhe thot, i porosit besimtart e kohës e vetë, i porosit në zansit e vetë, dhe u thot, alejkum bihidhil himme, kujdesuni për ambicjet dhe vullnetin tuaj, fa inna hifdhal himmeti muqaddimatu al-ashya, sepse kujdesi për ambicjen dhe vullnetin është gjëja e parë në të gjitha punët e juaja. Kur ki vullnet dhe ambicje dhe dëshirë, atëherë këtë punë mundesh me imri. Kur s'ki vullnet, ambicje dhe dëshirë, badjava e ki. Mundesh me pas kushtet shumë mirë, me ardhë baba, me të marrë, me quhen në shkollën më shtrenjtë, me paguaj 3000 euro apo 5.000 për një vjetë, me t'i ofru e dhomën speciale, kompjuterin më të mirë, të gjithë libët që duhen në formën më të mirë, i veshur edhe ushimin më të mirë,
por kur s'ki vullnet edhe ambicje badjava këtë këto ikije. Ama tjetëri fukara, s'ka as odë për mësim, as pare me shku shkollë speciale, as pare për kurse, as pare për qanë, as për libra, as për kompjuter, ama ka vullnet, ka ambicje, ka dëshirë, i parin klasë. Ma i mirin gjenerat, ma i mirin fakultet, ma i mirin universitet, ma i mirin këtë shtetin tanë ku jeti. Andaj, nuk është muhabeti çfarë kushte ki, muhabeti është në zemrën tanë dhe çka ki. Nuk është muhabeti sa pare ki, çfarë kushte ki, muhabeti është që ku donë me mri, ku ja ki vizatu vetës qëllimin ku donë ti me shku. Dikush ka mundësi me thonë, o hoqë, na imi tri, i kemi alo 17-18 vjetë, e 20 vjetë kemi kohë alo, kur t'i bëjmë ka 25-30, atëre duhet me dhonë mundin tonë dhe kontributin tonë. Thamë, kjo është mashtrim për mashtrimive të shejtanit. Kjo është mashtrim për mashtrimive të nefsit tanë, që dënë në t'lonë dëmbel, edhe mës me bo pun të hejrit edhe të mira. Usame ibn Zejdi, radiallahu anhu, sa vjetë i kishte, kur e zgjodhi Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem me bo komandant të një ushtrije, të një ushtrije që ishte duke u bo forca më e madhe këtë botën. A i kishte 30-40 vjetë, sa i kanë sot oficerat e generalat e ushtrive 50-60 vjetë? Jo, i kishte 17 vjetë. 17 vjetë komandant i ushtrisë që ishte duke u bo forca më e madhe në rajon, se ishte në kohën e fundit të jetës pejgamberi sallallahu aleyhi vësallam. E Abdullah ibn Abasi, akademiku më i madh i sahabeve, sa vjet i kishte kur vdiq pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? I kishte 13 vjet. Ali ibn Abi Talibi, grau i gjatë i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte i gatshëm me fliu dhe sakrifiku për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, sa vjet i kishte kur u bë musliman në fillimin e islamit? 10 vjet i kishte. E tash ti thu jam i vogël, jam i ri, hala ka kohë, hala do të më pjek. O, kina me të vonë. Na shumë voni na bilëm, është dashë maherët me fillu me tregu ambicje tona, vullnetin ton, aspiratat tona dhe me dhonë kontributin dhe mundin ton me na ecë punë për para. Pra ambicja është një flakadan që i shëndrit besimtarit rrugën edhe i jep energji dhe potencial. Ambicja e lartë është sikur se flakadani nuk fiket kur dhe vazhdimisht rrin për pjetë. A e kemë pa flakadanin, mere një qiri, mere një lamp, mere qka dush, edhe ullet e posht. Kur ta ullisht e posht, flaka a shkon të posht, a shkon për pjetë. Flaka për herë mundohet me ipte për pjetë, nuk ka me ratë e posht. Pra pa marë prasysh, a e majtë e drejt, a e majtë e të naltë, a e majtë e posht, flaka për herë shkon të për pjetë. Andaj edhe ti, bohu me ambicjet dhe vullet i danë si flaka, për herë pa marë prasysh, qëfar pozite je, qëfar situate je, qëfar ngushtice je, qëfar të lash e ki, vazhdimisht bonu si flaka, let jetë flaka për pjetë, sikur se ambicja e jote. Njerëzit mendojnë se edhe mashtojnë vetën shpesh duke thonë, që këto që i kam, bol i kam. Mjaftona me që këto që mi ka dhonë Zoti. Në themi, kjo mjaftueshmëria me atë që i ki, është një thesar, po fatkesisht ti nuk e kuptu hala sa ki mrena. Ti mendonë se, shembul, ke arritë sukses me marë 4 në shkollë, apo ke arritë sukses me falë 5 vakë namazet farzë, edhe nuk bënë kur gjo ma shumë thu vëllë unë jam mirë, se ka tjetë ma keqë. Allah më ka dhonë bolë, se tjerve edhe që kashë që ka dhonë, i themi nga gabim e ki, se ti të ka dhonë që kashë, po të ka dhonë edhe ma shumë se kjo, po ti s'pe e dinë, ti se ki s'provu vetën me po sa ki takatë, sa ki energji, sa ki vullnetë, sa ki aftësi. Ti ke marë 4, po ti edhe 5, edhe pak me u pas mundu, edhe 5 minuta, ma shumë me pas mësu, 5 kështë e marë. Ti po i falë 5 vakët e namazit, farzit, po edhe pak po mundu, edhe sunetet më nëshmi falë. Po edhe pak po mundu, edhe dhikin më nëshmi bo. Po edhe pak me mundu, edhe davet më nëshmi bo. Po edhe pak po mundu, edhe gjihat më nëshmi bo. Ka shumë pun që si ki bo, ati ki mund si mi bo, e thua dhe unë e bol jam të bo. Nësë po flasë për gjithë që s'mun është mi bo. Ajo është diçka tjetër, po flasë për atë që e ki potencial, atë që e ki mundësi, për shembull, kush për neve s'ka mundësi një orë në ditë me lezu. Kush për neve s'ka mundësi një orë në ditë me lezu. Se cili për neve ka mundësi, ama lezojmë?
Na me lezu, thot 15 minuta, 20 minuta, dhe mi vallahi, sot, mashallah. Mas ta marrë mësysh veten, shumë kum lezu, 20 minuta kum lezu. Edhe që ka dhu, vallahi, po qedis lezon hiq. Na vazhdimisht u lëdhëm, me vllaznin ton, me gjematin ton, me shokët e ton, dashamit e ton, t'i thonë, pse me vllavëzë, po vallahi, hoq, qire, mos më këshirë mu, bolë jam të bojnë, tjetë hiq përbojnë. Po ku shot i këshirë me tjetë, nëse jam të kasu ti me tjetë, po du me qenë ti edhe une, edhe na, afër sahabeve, tabiinve, edhe etbau tabiinve, muslimanve të mirë, se na mu krasu me bërlokin, bërlok bo është ti, krasu me kvalitetin dhe të mirën, për me esë për para. Edhe gajla jonë nuk është se na jemi mirë, edhe me me që kaqë, po na jemi mirë, mu bo dhe ma mirë. E normalisht kjo, kërkom për te e vullnet, kërkom për te e energji. Thot imam, Ibn Gjauziu, rahimullahu ta'ala. Thot kush nalet dhe mendon, me mendim të shëndosh dhe të pastër, kupton se duhet me kërku me arrit gradat më të larta dhe më të ndershme, dhe kjo ky mendim pastaj e ndalon atë me qenë i kënaqur me mangësit e tija që i ka. Sepse poeti Ebu Tayyib el-Mutanabiu ka thonë, ولم أرى في عيوب الناس كنقص القادرين على التمام سكون با مانسي مات مادت نيرزيت سه پافسيا ان نيرزوه تپلوت سه پافسيا ان نيرزوه مچن تپلوت سه سيلي نيري كا موسي مكون ماي پلوت ساچ اشت اي كور تي لين پونن ازجا ادو كيو نيفه پنا ندوز جو كون ادو ان شكول ساف مي تون شكولات اي مسمه نوغي كرين يو پسه سموندن پو پسه زدوين që s'kan vullnet dhe ambicje dhe energji. Sa prej neve e lon zanatin, jo pse s'munden, po pse s'dojnë. Sa prej neve e lon lezimin edhe mësimin e Kuranit, jo pse s'munden, po pse s'dojnë. Sa prej neve e lon punën e fushës edhe ardhës, jo pse s'munden, po pse s'dojnë. Sa prej neve i lon shumë angazhime, detyra dhe obligime, jo pse s'munden, po pse s'dojnë. Sa dush, një përqindje e madhe, e trive dhe trejeve tona, i kanë lonë mazdore punë të hejrit edhe të mira, qëfshin të dunjas apo të ahiretit, jo pëse s'munën, po pëse s'dunë. Kësë ka vullnet edhe energji, anaj këj poeti që pas ka thonë, lem era, këj ujubin nësi ajben, ke nëksil kadirin edhe temami, s'kam po mangësi matë madhët e njerëzit, se pa aftësia e tyre me qenë të plotë. Pse? Se gjithë na kena musim e konë të plotë edhe të fortë. Vazhdon imam Ibn Gjauziu, rahimullahu ta'ala, dhe thot pastaj, fejembegi lil aqili, e jenë të hi ila gajetin ma jumkinu andaj se cili njeri menqur nuk duhet mu nalë duke esë për para derisa të mërijet e qëllimi ku aj mundet me mëri. Fëllo kjane i të savur lë ademi, e nëse ka mundësi, që jo, në kohën e vetë, para 700 vjetëve, e nëse ka mundësi njeri ju me mëri në qëllë, do të ishte kohën mangësi aj menet në tokë. Në kohën e ti para 700 vjetëve, thotë, me kohën që është e mund që me në këtë kohë njeri ju me mërinë qilë, kishë me kohën mangësia i me mëtë në tokë. Sot, ti ku ke një, ku ja ke mësime shku, ku do në me mërinë ti? Kush do ti mu bo njëtën tonë? Thjesht një zero, një njeri që s'njef kur kush, një njeri që s'ke bo asni pun të madhe, një njeri që se ke dhonë asni angazhim të madhe, një njeri që s'ke marë pjesë në asni pun të madhe, a që kështu të me kalu jetëna, të thonë se vallaj që të rahat u këna qëmë, s'na ngusë kërkush, s'kemi të lashe me kërkan, si kemi bodo më thonë të mirë kërkujt. Jo, vallaj jemë, du është me koni gatshëm me ecë për para, me shtu të mirën, me përhap të mirën, me përgadit vetën, me dhonë kontributin tamë, edhe normalisht me fitu rahmetin Allahu të gjelal, e pastaj le delë që ka delë në rrugë, se s'ka kush me të nalë. Shenjat në këtë rrugë të njeriut që ka ambicje të larta dhe vullnet të madh janë këto. E para, cila është parulla e njeriut që ka ambicje të larta? Parulla e tij është vazhdimisht ajo që Allahu Dhuxhelal në surën Ali Imran ka thonë: "Wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Dhe nxitoni drejt fjalës nga Allahu dhe xheneti i tij, gjerësia e të cilit është saqë dhe toka që është bogati për ata që janë të devotshëm. Për vazhdimisht nxitim punë të mira, për vjelje krave në angazhime të mira, kontribut në hejrë, mundohesh vazhdimisht me kon i pari në punë të mira, me i qelë dyrt e të mirës, me i mshelë dyrt e të këqijave, me përhap hejrin dhe të mirën dhe me pengu të keqen, me atë sa din dhe me atë sa mundesh. Andaj,
ai që e mëson islamin, kupton se feja islame nuk pranon prej muslimanve dembelin dhe përtacin, pavcin dhe qetsin, por kërkon prej neve vazhdimisht ambicjet e larta, energji, aktivitet, levizje edhe punë. Kush e ka kuptu mirë islamin, s'mundet ai me qenë pasif, s'mundet me qenë ai pa aftë, s'mundet me qenë ai dembel, s'mundet me qenë pa energji, s'mundet me qenë pa vullnet. Duhet me pas vazhdimisht të mira me veti për me ecë për para. Thot Imam Ibn Kaimi rahimullahu taala, kullema sekunet nefsuhu min kelali sejri wa muwasalati shaddi wa rrahili wa adaha kurbet telaki wa bardhe l'ishi badhe l'vusuli fejuhdithu leha dhalika nashatan wa farihan wa himmeten. Njeri u gjera që dopsohet nga vëshirësia e udhëtimit, nga udhëtimi i vazhdueshëm pandal, edhe do thot kur e kupton se ka me arrit në qëllim, edhe kur e kupton se kur të arrit në qëllim ka mu qetsu dhe rahatu, kjo ja ripërtrin ati energjin, gëzimin dhe ambicjet e tia. Po normal është kur të jetësh, kur të ecësh, kur të lëvizësh, kur të punosh, lodhesh, edhe mërzitesh, ama kur e din se kjo punë, kjo angazhim, kjo kontribut, kjo ambicje, kjo vullnet, ka me cilë të mira në dunjo, mos flasim për të mira që të presin të Allahu dhe gjelar, kjo të ashton vullnetit energjit me ecë për para. Parulla pra, qenë ka menzitu ka Allahu dhe gjelar. Cile është hobi i njeriut ambicios? Se na kemi nisë me ndëgju tash në gjathas dhe majtas, qëfar hobi keti? Edhe të regojnë njerëzit hobi të lojloshme dhe të qudishme, e hobi i besimtarit që ka ambicje të mëdha në gjoksin e ti, është që lodhet a i vazhdimisht për të pasuru vetë vetën me edukat dhe për të stolizë vetën me vlera morale, duke nëzitu në veprimin e veprave të mira dhe duke i përfitue të gjitha cilësitë e mira që mundet me i pasë njëri. Andaj, Zejt ibn Thabiti radiallahu anhu, shikoni, e kishte vështirë me marë përsi për një obligim dhe detyr, të cilin një dhaj dhe angarkoj Ebu Bekri radiallahu anhu. Mire po, detyre e madhe e vështirë, por ambicje e këti edhe ma e madhe. Qa thot Zejt ibn Thabiti radiallahu anhu? Thot, fe wallahi, leu kelefeni nakle gjebeli min el gjibel, ma kana athqala alayya mimma amara nabi, thot wallahi, me pas urdhnua me majt një kodër me lëviz pini venit me një vend tjetër, kishte me kon ma e lehtë se detyrën që ma dha Ebu Bekri radhiyallahu anhu. Çfarë detyre i dha Ebu Bekri radhiyallahu anhu Zejdi ibn Thabit? E dini, i dha një detyrë shumë të madhe dhe shumë të rëndë, me përgjësi të madhe, përgjësi historike. Ja boni detyrë dhe obligim Zejt ibn Thabitit me i grumbullua të gjitha ajetet dhe surët e Kuranit me i bombën i Musaf. E Zejt ibn Thabitit që ka tha, wallahi, me në pas dhon obligim kodrën me marë pini venit me qumë vend tjetër, ishte konë malet për mu se sa me marë për si për me mredh fjallën Allahu dhe gjelalë me i Musaf. Se Zotin arrujt një gabim i vogël me ndodhë, gabim historik. Mire po e laket detyrë dhe obligim Zejt ibn Thabitit pa e kryjë. A tha vëllaj se në marë, vëllaj shumë e randë për mu, unë e s'jam për këtë punë, vëllaj e kishtë e randë, edhe vështirë, edhe e tha, ama e mori për sipër, edhe e kreu dhe e qojnë vend amanitin si është ma mirë. Edhe na, qatë Musaf që aje kam ledhë, nësot e lezejmë edhe përfitejmë për ti. Ishte e vështirë, ama kur ta mërë detyrën dhe obligimin pej udhëhesit të vetë, e qojnë vend me ndihmën e Allahut dhul gjelal. Kush është armiku i njërit ambicios? Njëri ju ambicios e ka veç një armik kryesor, ka shumë armik, ama njënën e ka kryesor. Armiku ma i madh i njërit ambicios është prolongimi dhe vonimi i detyrave dhe obligimeve dhe angazhimeve. Kur njëri ju ambicios e ka nesër ka me bo? Mas një jave, mas dy jave përmundohet vazhdimisht më njëherë ku ta me detyrën me e kry. Dhe shikoni, prolongimi i detyrave dhe obligimeve dhe veprave të mira u bo sebeb që njëri pja sahabëve të mëdhej, të ndershëm dhe me pozitë me u bo shembull për gabim dhe pendim për muslimanët. Ka'b ibn Maliku radiallahu anhu, a dini tregimin e ti, që ishte sebebi që ai u vonu dhe nuk mori pjesë në betejën e Tebukut?
Asnjë sebeb tjetër nuk ishte përveç se prolongimit edhe vonimit. Çka thojke? Edhe pak edhe do të bëna hazër. Edhe pak do të përgatitna. Edhe pak se imria ta un jam më i shpejt. Unë nisën musliman dulën pi Medine. I bën 100 kilometra, edhe 200 kilometra. Hemen se mritën te buk, kitu thon edhe pak do të bëna gati, do të bëna gati. Ata mritën te buk, kjap i ibn Maliku nuk lëvizi prej Medinës. Andë prolongimi e largoi këtë ashab prej pjesmarrjes me një betejë që këtë musliman dhe kishin detyrë me shku në atë betejë. Edhe tha Kjabi vetë, thot nuk met Medine askush, veç ati që ishte i smunt, apo ati që ishte munafik për një me. Edhe dini të regimin e ti shumë i gjatë, pra shikoni prolongimi një vepre të mirë, u bo sebeb që 50 ditë me bojkotu për nga meri sallallahu aleyhi wasallam dhe mos miron as selam, as qelam, edhe me u dridh, me u trishtuaj për frigës e shka qfar gjunaj dhe qfar gabimi boni. Ama, ishte prolongim i mashtrimit të nefsit, por e kishte sinqeritetin e imanit në zemrën e ti, e pranoj i fajin, ishte i gatshëm me pranua dhe dënimin, e zbrit i përmi 7 kaqeve ajeti që ja pranoj pendimin Allahu dhu gjelad dhe ja fali gjunahin dhe gabimin. Andë armiku ma i madh i njeriut ambicios qenë ka prolongimi i veprave të mira, shtyrja për ma voni veprave të mira, duke thonë nesër e mas nesër, mas një ave, mas një muj, edhe pak kur dalë penzika me njës mu falë, edhe pak kur t'i boj 40 vetë ka me vdu shami mbi kokë, i themi na, po kush për të garanton t'i që kime jetu qaqë? Kush për të garanton t'i që edhe një ditë edhe një saat kime jetu jo ma shumë? Andaj pëndohu të Allahu, ktheu të Allahu, vendose që sot me i mësmilon punët e mira për nesër, se qajo punë e mirë që ki bo sot, e pasaj ndoshta vdes, bëhet sebeb që me konë shpëtim për ty në ahiret para Allahu Dhul Gjelal. Njeriu du t'i pas parasysh disa lamba në rrugën e jetës e vetë ai që është ambicios. E para, ambicje që nuk lëndë bësh kopratës në flimin me para dhe dinar. Na kemi shumë rastet e njerëzve që i mashtron shejtani edhe janë bush zemën me dashurin mas dinarit, edhe kur vjen momenti i flimit e gjenë se e ka dorën e shtërngume edhe të lidhën. Ambicja e sakrificës dhe flimit me dinar dhe dirham duhet me qenë konform shembulit më të lartë të mundshëm prej njerëzve jashtë pejgamberëve, duhet me pas shembull Ebu Bekrin radhiyallahu anhu. Në momentin kur më shumë dikishte nevojë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ndihmë materiale, edhe për hapi lajmi tha kush ka mundësi me ndihmu me parë le të ndihmon. Erdhi Ebu Bekri radhiyallahu anhu dhe solli një grumbull të madh të pasurisë para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ai tha ja Ebu Bekr, ma abqejta li ahlik, o Ebu Bekër, qka i lat i familjes tonë, e gruës edhe fëmijëve tu? A i kelon në dinara në dirham? A i kelon në 100 euro, 500 euro, 1000 euro? Sikur se që ndodhë sot, nëse jep 1.000, 5.000 lën të shpia, nëse jep 10.000, 50.000 ki të shpia, nëse jep 50.000, 100.000 ki të shpia. Edhe veti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Ebu Bekër dha qka i kelon familjes tonë. Shikoni çfarë ambicie të madhe ka pas Ebu Bekri radhiyallahu anhu. Dhe andaj imani i tij mu krahasue, mu punu peshore me këtë imanin e banorëve të Medinës. Imani i Ebu Bekrit më i rëndë dhe më i madh. Çka tha? Tha abqaitu lahum Allah wa rasulah. Tha wa kam lon Allahin dhe pejgamberin familjes time, s'ka nevojë për dinar dhe për dirhem për ta. Këtë pasurinë edhe dinarët e fundit i kishte nxjerr pe shtëpië, ja ka pru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe për këtë shkak pastaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tha: "Ma nafa'ani malun mithla ma nafa'ani mal Abu Bakr." Tha asnjë pasuri s'm ka bëu dobi, sa m ka bëu dobi pasuria e Abu Bekrit radhiyallahu anhu. Normal, pasuri e sinqert, pasuri e pastër, pasuri domthon e dhan me knacin më të madhe të zemrës dhe shpirtit të tij. Edhe u bë shembull, edhe më qen shembull për ne vazhdimisht. E dyta, ambicje që nuk lën me fletë rahat gjatë natës, të e pas gale që ka dush me bon. Edhe këtu ka kemi shembul, e kemi shembul njën e dytë mas Ebu Bekrit për sahabeve, e kemi shembul Omerin radiallahu anhu.
Omer ibn Khattabi radiallahu anhu, një bur i madh me ambicje të mëdha, që ambicja për të qenë drejtësia në maksimum në shtetin e tij, se linke rahat me fletë natën. Edhe vazhdimisht ishte i lodhun, e ka plante pagjumësia në jetën e tij, sa që i thanë shokët, as po flembet i natën që vazhdimisht i lodh gjatë ditës, tha, shikoni, e num të bin nahar, dhe ja atu raijeti, wa e num të bin lejl, dhe ja atu hadhi mi rabbi, fe kejfe bin nomi bejnë hadhejn. Tha, nëse flet ditën, tha e humbi popullin, kujdesin për te, nëse flet natën, e humbi hisën temet të zoti jem, tha ku ka vakt me flet me stuve di angazhimeve dhe obligimeve. Me flet ditën, shkon poshtë populli dhe shteti, me flet natën, shkon poshtë ibadeti jem, hisën jem të zoti jem, kur ka me flet une? Allahu Akbar. Atë ka bo vakiti me kon një dit edhe një natë, vazhdimisht i lodhë për Allah. Ditën me argju për Allah, po edhe natën, i që pa nalë 24 orë, kur s'na ka bo vakit? Shumë rallë nësi ka ndodhë dikujt, na e bëjmë edhe ditën rahat, edhe natën rahat, edhe nuk na shkon, dhe më thonë, nuk na ndodhë këtë 24 orë të gjitha, mi hargju për Allahun subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, ambicje e kontributit shkencor dhe akademik për me ofru muslimanve dhe njerëzën përgjësi zhvillim, Muhammed ibn Zekeria el-Razi, njëri prej dietarëve të dalluar të muslimanve në kohën e hershme, ka qenë i dalluar me dituri dhe me shkencë, ka bo studime dhe hulumtime në kohën e ti me mjetet minimale që i ka pas, edhe i ka bo hapat e partë të mjekësisë, është i pari që i ka shpik ato penat e qepjes e operacioneve, edhe kalon me zveti 113 libra edhe 28 traktate që flasin për medicinën edhe mjekësinë në përgjithësi. Për kishte ambicje dhe vullnet që në kohën ku s'kishte mjete aparate, a i mi bohullumtimit dhe shkencë dhe studimet e tia, e mjalon njerëzimit si bazë librat e tij dhe studimet e tij. Pas gjithë kësaj, kush me neve ka mi përvjer krahët me kon ambiciozi i cili ka me dhon mundin dhe kontributin për me ecë për para. Nëse dojna me shtu vullnetin dhe ambicjet tona e para, duhet me lezu ma shumë biografin e burave me ambicjet të larta, me po aspiratat e tyre, edhe vazhdimisht ku të lezujem të regimet e tyre me marrë një lapse një fletore, me marrë dëshënime që me qenë informatat vazhdueshme të pranishme në mendjen dhe zemrën tonë, që të imitojmë dhe ndjekim ata e inshallah ndoshta bohemi si ta. E dyta, vazhdimisht vëndoj vetës plan program dhe synim, shkollën tonë, punën tonë, davetin tonë, jetën tonë, moralin tonë, donë mos jepa program, mos jepa qëllime, mos jepa synime, planifikoj jetën tonë, ku donë me mri, ku donë me shku, edhe çka donë me bu me jetën tonë. Nëse dojmë të kultivojmë ambicjet tonë, duhet të kemi parasysh këtë ushtrim e para. Zgjedhja vetës, katër vepra që duesh, do më dhonë, t'i bësh në jetën tone, dhe hapat a i ka arrit, a si ka arrit. Për shembull, kujdesi për namazin e sabahut, bën një qëllim, edhe mundohu që vazhdimisht me qenë i pranishëm namaz sabahut, dhe punon këtë drejtim, nëse mungon, shënoj negativ, nëse je, shënoj pozitiv, nëse mungon, denoj e vetën, nëse je, shpërblej e vetën që ti dal nga dal me të bo shprehi prania namazin e sabahut. Apo për shembull, donë me qenë i shkëlqyeshëm në shkollimin tanë. Gjithashtu, kur s'ki marrë pensje, dënoj vetën tonë, kur të marrë pensje, shpërbleje. Edhe kështu insisto vazhdimisht me ecë për para. Donë me lonë një vest të keqë. Shembull, fatkeqësisht një pjesë e madhe konsumojnë duhanin e pinë duhanin. Andaj, duhet që ta vendosish me lonë duhanin. Edhe, kur se lënë, e dënon vetën. Një ditë që e laj, e shpërblen vetën. Edhe kështu me ushtru vetën me pas ambicjet e larta dhe me mri në sukses në kryrin atyve ambicjeve. Dhe për fund normalisht ka dhe disa pjesë teknike tjera, po kohas në mjafton, dhe në fund të gjithë na kemi nevoj mundal në biografin e Khalid ibn Velidit radiallahu anhu, i cili kishte ambicjet e larta, dhe vazhdoj me dhënë kontributin e ti dhe mundin e ti dhe flimin e ti në luft në gjihad,
derisa do jetë momenti për me adhon amanetin Allahu Dhul Gjelal. Mirë po shka ndodhi me këtë burë. Shpate Allahu Dhul Gjelal e kishte qujtë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Luftoj pandal, ku ishte aj, do thot ishte edhe suksesi, por jetë momenti me vdekë në shtratë. Shikoni si e kaj ke vetën e vetë. Nuk ju dhim ke vetën se për vdesë, po ju dhim ke vetën se në qëfar formë për vdesë dhe thëjke. Leka shahid të mjetë e zahvin au zahaha. Kanë marë pjesë në 100 lufte e ma shumë. Wa ma fi bedeni maudhja shibrin, illa wa fihi dharbetu bi sejfin, au ramjetu bi sahm, au taanetu bi rëmhë. Thot nuk kam trup një vend sa një plam dore, as kan te goditje të shpatës, apo shqigjetës, apo të shtizës. Wa ana dha emut, e ka ardhita unë me vdek në shtrat, si coftin. Me vdek në shtrat, si coftin, kema jemutu lbeiru, si kurse cof, dhe më thonë, devja në ahrit e vetë, ela, fela, namet, aju në lgjubena, kur mos flefshin syt e frikasakve. Dhe i kishte gale u mërzitke, se ka ardhë puna me dhona amanetin Allahut në shtrat, a jënë betej. Pse se ambicja për imrejnë e hajke, se li ke rahat, ja gjekke shpirtin edhe zemën, ja kalke varkin, edhe i vike i nati, se unë e ketë jetën luft, e ta është përduhet me vdekin shtrat. Ama dhe kjo ka pas urcin e vetë, si që kanë qëru ulemat, se mas i adhan epitetin shpate Allahut, që mësë me vdekë luft e me thonë dikush se e thimë shpatën e Allahot. E vdekë në gjumë me vendim të Allahot. Vdekë në gjumë me caktim dhe kader të Allahot Dhul Gjelal. Pa, i ambicios njëtën tone, për caktoj qëllimet larta, për bëj program jetës tone, ecë për para, mështetju Allahot, mësë u mjafto me pak, vazhdimisht mundohu me ecë sa më nalt, për me fitu u të mirat Allahot në dunja dhe rahmetin dhe bereqetin Allahot në ahiret. E lusim Allahun Dhul Gjelal të na jep ambicjet e larta dhe vullnet dhe energji, e të na bën krenar me këtë din dhe iman, e të na bën burra që janë gatshëm me mbrojt këtë din, këtë fe, këtë vend dhe këtë vatan, ashtu si është i kënaqur Allahu Dhul Gjelal, pa fitu i dhënimin e ti, e as pa deviju nga rruga e pejgamberit të ti, sallallahu aleyhi wasallam. O Allah, na jep dijet e dobishme dhe vepra të mira, na jep khair dhe bereqet në dunja dhe në ahiret.